Tashmë dije se Mozik është duke shjuar lidhjen e tij të dashurisë me Lotinën. Aq komod duket ai në këtë lidhje, sa ka publikuar foto gjatë kohës kur i kishte shkruar Lotinës për herë të parë. Por kjo muzikut i hapi telashe të tjera, sepse publiku akuzonte atë që i kishte shkruar Lotinës në kohën sa ishte në lidhje me Loredanën. Materiali në VM tregon më tepër edhe gjithë kësaj drame javore. Mozi ka nxitur komente të ndryshme në rrjetet sociale pas publikimit të disa fotove të mesazheve që i kishte shkruar Lotina Azirit në vitin 2019 dhe 2020. Shumë nga komentuesit e kanë quajtur muzikun tradhtar, për shkak të këtyre mesazheve që dukej se ishte viti ku reperi ishte ende në një marrëdhënie dashurie me këngëtaren Loredana Zefi, me të cilën ka një vajzë. Viti 2019, lirëshëm mund të themi se ishte viti që Loredana dhe Mozik ishin në krye të medjave rozë. Kjo përshkak se Loredana në atë kohë akuzohej për zhvajtje të parave që dyshoi se ajo i kishte bërë një çifti zviceran. Kjo situatë, sipas reperit, Mozik në atë kohë ishte shikuese për të, por i qëndroi në kraj gjatë gjithë procesit të këtij skandali. Por në të njëjtën kohë, ata ishin duke pasur probleme në lidhjen e tyre, e që në gosht të 2019-ës veç se u zyrtarizua ndarja mes tyre. Spekulime të ndryshme vazhdojnë të qarkullojnë edhe sot e kësaj dite për arsye në ndarjes së tyre, por atëherë Loredana deklaroi se shumë e vështirë të tregoj pse ka ndodhur ndarja dhe se për të nuk ishte arsye për të ndarë. Mozik, pas komenteve të shumta që pati nga publikimi mesazheve që i kishte shkruar Lotinës, ai shpërndau këngën e tij të vitit 2019 dhe il për dinake në Insta Story me mbishkrimin: "Nuk jam një tradhtar, jam krijues hitësh." Mozik në një intervist para një ave, tha se shumë i lumtur me lidhjen e ti të re me Lotina Azirin. Reperi tha: "Lotinës i kam shkruar shumë moti, është gjoja më e mirë që më ka ndodhur në 28 vite jetë." Në anën tjetër, Loredana Zefi vazhdon të jetë aktive në rrjetet sociale duke publikuar foto me vajzën e saj dhe të dashurin Karim Adeyemin. Por, a mund të besoni se për këtë javë, Mozik është më i dëgjuar në Gjermani e Kosovë se sa Loredana? Këtë e dëshmojnë më së miri statistikat për platformën YouTube. Me që Loredana dhe Mozik janë nga qyteti Ferizajt, pikërisht këtu Loredana figuron se për këtë javë ka dëgjueshmëri vetëm 4%.